Por questo, do të zakonshme që në kuvendet e rinis me pjesë kryetari i partisë, nuk do të mbaj fjalim politik, kam marrë vetëm me një ide që gjithë bashku ashtu si shta dhe kryetari që u zgjod, do të mobilizohemi politikisht. Ti bindim edhe njerëzit tjerë, se për me shqiptarët e Maqedonisë politika nuk është luks, por është diçka e domosdoshme. Angazhimi politik i gjithë neve, sidomos i rinis, mund në nxjerrë për kësaj krizët madhë. Ne balafanqohemi me mungesa elementare për jetën tonë. Mungesë perspektivës, mungesë idares, mungesë të infrastrukturës, mungesë të objekteve, institucioneve, shëndetësisë, tarsimit e kështu me radhë. Ju lutem që të angazhoni maksimalisht, gjithë ata që do t'ju thujnë se nuk ka kurrë për politikës, do të më thonë se kjo është dëshira e Maqedonëve që neve të na bëjnë popull apolitik. Një popull që s'ka politik nuk mbrin dhe të drejtat e vetë, nuk mbrin të realizoj qëllimet e vetë. Edhe njerë uroj shumë suksese dhe kryetarit edhe atyre që u zgjodhën, dhe tash për antarë të ri, kjo është arsyeja dytë që jam tu, simbolika e dorëzimit livrezave që t'ua bëj antarëve të ri. Faleminderit.